Gjatë vizitës sonë këtu në kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranë, takojmë një nga familjet e ish përsekutuara dhe të përndjekura në Shqipëri gjatë regjimit komunist. Familja është Nadire Çejku ose Nadire Çejku Sina, nga origjina e saj, nga familja Sina e Dibrës. Ka jetuar për disa vite në gjitha kampet e internimit, bile jeta e saj fillon nga kampet e internimit. Në kampin e internimit të Tepelenës është edhe baza ku ka jetuar ish ky fëmijë i atyre viteve, që i kaloi të gjitha kampet e internimit si një familje e përsekutuar dhe e përndjekur politikisht për gjatë viteve të komunizmit nga viti 1944 ose 45 më saktësisht deri në vitin 1990. Me ardhin e demokracisë, kjo familje, si gjithë familjet e tjera shqiptare, sot jeton e lirë dhe jeton këtu në kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranë. Nadire, çfarë mban ti nga pjesa e jetës suaj, sidomos nga Tepelena? Për Tepelenën po flitet shumë sot. Ne kaluan shumë familje të përndjekura dhe të përsekutuara të kohës së regjimit komunist. Ju jeni pjesë e atyre familjeve, keni qenë në moshën 7 vjeçe kur kaluat atje. Si e mbani mend ju Tepelenën? Tepelenën e maj men, Tepelenën më rrezikshme. Ishim si më na fut në stall, klubve. Zhelën e kishim, aty mënena ishim për drasash. Kompani i thoshin, kanë qenë 3 gazerma, për gjithë rrethit Shqipërisë. Kishim tërtora, në rishim policët, dësha bile i kisha nënën smun, ajo smun e pitë të ujtë, se ishte edhe banjat, edhe shesmat, se pishim ujë, ishim bashk. E unë se isha vogël, nëna më sotë më thote, shi, kur të s'ke politikokën më një anë, shi mush më ma mush, këm pas një qëllek të vogël. Edhe mush e të një e qosha nëndës, po nëna ishte shumë smun, e pitën e nëzirte. Shkoshim të morë zhellën kazan. Ishte ma shumë krima, se zhellë, ishte, dhe krimat në atë në kokë. I keni pa me sytë e juaj? Me sy. Shkoshim na, si familje, nuk e hashim. Po, shkodranët, shaljanët, kishte njërës fukara, shumë, po nuk e epshin. Thëshin, na ep në Nadiren me vefte, ta morë Nadire racionin nga vetë, edhe rrugës vahith shatin nga vetë. Se në mblithshim pak hita, pak mel, dhe ne e boshim si zhellë, si supë. Ju thotë se aty ishte një numër i madh i familjeve që kanë jetuar në ato kapanonet që ishin gazermat ushtarake ku ishin vendosur. Po. Por parafërsisht sot si fëmijë ose çfarë kanë treguar prindit e juaj, sa familje do të kenë qenë rreth kanë qëndruar në ato gazermat? O, sa familje më bëqirë. Sa mund të kenë qenë? Sa mund të kenë qenë? Për gjithë rrethët e Shqipërisë, kishte Shkodran, kishte Korçar, kishte Dibran më ka pas më shumë. Dibran, Korçar, Tiranës, ku ishin paria e gjithë Shqipërisë, ishte në Tepelenë. Ju keni qenë fëmijë, po ju do të keni parë prindit tuaj ose dikë tjetër që e torturonin ose e përndiqnin në mënyrë të egër. Çfarë ke parë ti konkretisht? Sidomos Musën. Konkretisht çfarë ke parë ti? Sidomos Musën nuk e lishin kërkonin. Musa kush është Musa? Musa ishte xhaxha im. Xhaxha juaj. Xhaxha im, Musa. Çfarë moshe kishte Musa? Musa ishte 20 vjeç. Edhe çfarë i bën atij? Të shti nuk i dhite si për se nuk lahi me bukë, se punote. Shkoshin e beshin drasal shpin. Këto vetëm në si ishin shmi të vokël, po këto si ishin 18 vjeç e nëlt, i shoshin malë, po se si i kanë thënë ati malit, i harre malin. Dhe dhe mi i qes pjen, e i qeshin zgjede, për t'i morë, i boshin me 3 kup. Po s'boni me 3 kupin, kishte drum. I godisnin? I godisnin policë, ishin me policë për mrapa. Disa burra nuk dishin me garku se barra për greja, nuk ka për burra. O bishin drasat në tokja ato, pse i bitë drasa në tokë, i bitë në shkop. Edhe i mërshin greja i moshin ati në burrave, i mërshin atë drasën të në policit, edhe ishin shpim vetë, vetëm mos a godis polici.
Ju thot pak më përpara se kur keni qenë fëmijë keni dhe një shenjë nga vujtjet që keni nga Tepelena. Cila është shenja që tregon ajo dhe të përlot ty sot? Që e shenja? Që janë shenjat? Që? Nga se janë të shenjat? Të shenjat. Kur shkoshim me nanat, leshin robët. Kishte bume, kishte atë plastaje. Sa të zajin e plastën në kusin, edhe përno dhe njët bishin ato ciklet e vokla. Ciklet e barutit. Bishin kam. Ose pjesë të predhave. Copsat e predhave. Bishin në përkam. Bishin në përkama, bishin në përftyra. Këtë gjëdite. Kjo mërte edhe jeta njerëzish, besoj? Jeta njerëzish. Sa fëmijë kanë vdek, po unë atëherë kom qenë ma e vogël, nuk e maj men. Do më thënë ti e mbjetuar e asaj vojtje? Unë 3 ditësh. Kom shkun... Sa ko qëndruat aty? Berat. Sa ko qëndruat në Tepelena? A 4, a 5, së në maj men. Në cilin vite e mbanë mëndë se kur keni shkuar në Tepelena? Se maj men. Bas Tepelenës pas e ku ju dërguan? Në Sadër. Rë në Lushnjë. Në Lushnjë. Para Tepelenës ku ishit? Kemi qënë Berat, bismilahim ku imi internu kemi qënë Berat. Po. Kemi shkun Kosovë. Po. Për të Palerm. Po. Tepelenë. Po. E në nalirurën në prunë Lushnjë. Kur e kujton Tepelenën dhe të gjitha ato përndike që ke kaluar ju dhe familja juaj, qatë përlot sot? Qatë vjen? Përlot e gjithë e kesja, e fjetë mja një, e granë mja di pa granë hiqë. 700 gram buk. Ato korët mi hishtë dhia, e jajp të mosë, ishte i ri e i aj, e në dhëm litë pak tuj. E në rritë të më pa mua dhe e lan pak, as dhe e lan pak. E në mërë të dhja, ma hishtë mua pëj dush, e jajp të mosë. E në i kur gëretët e zoti mos e shtoft e dhja. E në bukërën në dhjë se hangra, e në nuk ullona, e zoti mos e shtoft. E në tik që, e shkote këtë deva a derrave, i thëshin deva a derrave. Të hangë Lena. Ajo sa të hatë Lena? Qëfar është Lena? Lena është një punë shpem, po Lena është, e hanë zgjaja ata, Lena. Gjaja, kafshët e gra. Kafsh, Lisa, po se të Lena, Lis. Vazhdo. Lis. I mlishin, e në i zishin, e në koka misri, edhe Lena beshk, e në shkote Musa. Edhe një pyetje, me qenë se jemi gati në fund të emisionit, një pyetje është rreth marrëdhënieve, si silleshin fshatarët përreth jush, si silleshin... Fshatarët në respektoshin. Fshatarët në kanë pas respektoshin. S'keni pas probleme me fshatarët? Jo, me fshatarët s'kishin probleme. Dhe probleme me i madh ishte me policinë? Po ishim të rëthëkuantela, në s'kishim lidhje me fshatarët. Po, a shkonin fëmijët të shkolla? A shkonin të shkollë? Shkoshim shkollë me policë. Me policë edhe ju? Me policë edhe na. Shkoshim me policë, hishim në klasë. Policë rrishin për jashtë janë kafa, nuk e di ka kanë nëjtë. Me policë edhe ju? Me policë edhe na. Shkoshim me policë, hishim në klasë. Policë rrishin për jashtë janë kafa, nuk e di ka kanë nëjtë. Njësat marot e ora mësimit. Edhe vishim në resht, e ne hishim në tela. Diçka tjetër rreth kësaj, ju shkonit me policë dhe është të shoqëruar me polici edhe me gjithë se ishit fëmijë. Koha atyre ka qenë edhe vështirë, edhe për gjithë Shqipërinë, jo vetëm për të internuar. Ju si fëmijë, si ishit të veshur? Si ishin të veshur? S'kishin që shveshin. Lecka. Prishin nënat sërshaftë e jerganave, sërshaftë e dishekve, ato, edhe i pritshin vetë me gëshan. I sipshin me dërë, e në ashtu se fesë. Bënd të fustanin tuaj? Pëm një fustan të bukur. E na në gëzoshim. Po për këpucë, sandale, qëfar vishit? A penga, i kom goma të haletat të të gëjë fotografin? Po ju keni dhe një fotografi këtu, po kjo fotografi qëfar është? Kjo fotografia është e babit. Tregoja kameras? Po? është Felicina, Po. Lani, Dani e në Sefa. Kush Sef? Jënë kalësht. Po. Dajat e juaj, e? Po, dajat e babit. Ok. Është baba juaj? Po. Feriti? Feritja baba im. Më thoshe më bilën pojtë që policë. E kuja jeti? E Fericins. Po sëp e Fericins. Po ku në Fericina? Në Kacavi, se s'disha më thonë në Jugoslavi. Kacavi. Po qësh po bënë? Po vrat breshka. Po ku ja bie Musa. A, Musa ka mësue? Se dëshin më thonë më ka mësue Musa?
Që mosën ta marrin se mosën pin në internim në burg, pin burg në internim. Sa vite bëri burg dhe internim xhaxha juaj? Xhaxha im ka bë 30 vjet. 30 vjet. E zo jetën e marrë 16 vjeç e marrë. Së fundi sa antarë të familjes dhe kush kanë qenë në internim? I ban mend për xhaxhallarët, nëna, gjyshja, kush ka qenë? Tepelen. Me emra përmendi të gjithë, kush ka qenë? Në Tepelen kom qenë me nanën. Nana kush? Nënën e babit. Nana kush? Kafilja. Kafile Sina. Po. Edhe Musa. Musa Sina. Musa Sina. Po. Bidja ishte. Bide kush? Bide Sina. Po. Pa e më... Ha. Vetëm na kemi qenë. Vajzat kanë qenë... Jo, në Tepelen jo. Jo. Jo, në Tepelen. Mihana dhe... Jo, në Tepelen jo. Ato kanë qenë në Berat. Në Berat. Ato kanë qenë në Berat. Në Tepelen kemi qenë vetëm na. Kurse, ku erdhëm Lushnje erdhëm vësën e dia, nanën e lirohen, Po. e në bidja u lirohen, Po. edhe me të vësën e dia se piferitit. Po. Si e sheh sot demokracinë? U bën 28 vjet demokracia. A mendon se a realizuar ato ëndrat e juaja? Demokracia mirë është, po jo mirë për ne aje. Pse? Për ne. S'ta ka për krah kërkoni. Fëmijët njerë nuk janë në zanat si metën pa shkollë për mu. Metën pa shkollë. T'hin vetëm ku e shesin vetë zanatin e vetë, me zëtësit vetë. Okay. Demokracia është kjo, po ne nuk në ka për krah kërkon. Teleshikues të nderuar, pra si o tham edhe në fillim të kësaj bisede, ishim këtu në kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranë me një nga familjet e përndjekura politikisht, një familje e përndjekur kjo politikisht prej vitit 1944 deri në vitin 1990. Familje kjo që ishte një nga familjet më të mira të Dibrës, vjen me origjinë nga familja Sina, familje që i përkas edhe unë të familjes Nadire Sinës. Edhe sollëm kujtimet e asaj pjesët e vujtjes së këtyre, një nga vujtjet më të rënda që ka kaluar kjo pjesë, kjo shtresë e shqiptarëve, që është shtresa e përndjekurve politik, është ajo e kampit Tepelenës, një kamp ky që po diskutohet shumë sot për vujtjet e tyre, sa është krahasuar edhe me Auschwitzin pas luftës dytë botërore. Ndoshta krahasimi është pak i tepërt, po secili kamp ka specifikën e vet dhe çdo vujtje ka specifikën e vet.